Sektori banja. Shtupa e banjës. Ça është qëllimi jot që kur dalësh ja si do që të shkoj kur do që të dalësh si do që të dalësh po, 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 do tregohesh nga rrethi jot që ja ça bëra unë edhe pse vajta aty ça bëra unë o vlla pse s'të kuptoj unë ti më Ti e di shumë mirë kapacitetin tënd, e di shumë mirë nivelin në të cilin je, e di shumë mirë rrugën tënde që e ke shumë të shkurtër këtu brenda, por sido që të shkojë ti do të jesh ai djali që kurdo që të jesh tek rrethi jot, sido që të dalësh edhe pse të dalësh prapë të thuash o vlla unë vajta aty bëra këtë i thashë atë më tha atë bëra bla bla bla. Ja ky që sido që të jesh të jesh Safe në shoqërinë tënde se ndihesh i frikësuar nga shoqëria jote. Ti ke frikë çfarë do të presë shoqëria jote për të të thënë. Ke shumë frikë. Ke frikë nga shoqëria jote çfarë do të thotë kur të dalësh prej këtu. Ke shumë frikë. Do të dali vetëm ai djali klasik aty jashtë, edhe pse nuk ka Sektori banja, o fare nivel, fare koncept, fare kapacitet për asgjë, asgjë, fare. Fare, prap, prap, e di shumë mirë që do të jesh ai djali që ai se unë po merrem me po merrem me këto gocat, për të thënë që ja unë jam djalë dhe merrem me këto gocat, pavarësisht se si i trajton, pavarësisht se çfarë u ke bërë, pavarësisht se si i trajton në nivel apo si e shfaq dhe ti veten në Qa marrëdhënie me lartësi to e ke çfarë fiks kur flet niveli, me mua, si kur vjen dhe koka jote ndërkohë fiks, më pu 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 pu. Dhe ndërkohë, merresh me këtë pjesë.